Pasi nisi forcimi në fillim të janarit, euro po zhvlerësohet sërish në raport me lekun. Në ditët e fundit, moneda evropiane preku nivelin më të ulët, ato prej 115.1 lekësh që prej datës 4 janar të këtij viti. Sipas ekspertëve, ky nuk është një fenomen i zakonshëm, pasi pas festave të fund vitit, jemi mësuar të shohim një euro më të fort përballë lekut. Këtë rënje të euros në këtë moment të vitit ata i lidhin kryesisht me ekonominë informale. Një shpjegim mund të jetë që në periudhën e janarit, ndoshta edhe këtë muaj, kemi domethënë rreshje të shumta, kështu që tendenca kesh është duke shitur energji jashtë, domethënë jo siç ndodhte në muajt e kaluar që importonin shumë energji. Faktori që është ndoshta më i rëndësishëm që mund të shpjegojë gjithçka është përsëri ekonomia kriminale, që nuk është sekret, Shqipëria bën pjesë në zonën ngritje pastrimit të parave, sektori ndërtimit që po kap domethënë thyen rekord mbi rekorde edhe përgjatë pandemisë, ishte një ndër sektorët që performoi pozitivisht. Le të themi, është një sektor që diskutohet që bëhet pastrimi parave. Një lek më i fort në raport me euron është një lajm i mirë për inflacionin e vendit ton, sepse mallrat e importit kushtojnë më lirë, por nuk është e njëjta situatë për eksportet. Për eksportuesit është masakruese, mendoni domethënë ata disa eksportuesi para 5-6 vitesh kanë firmosur kontrata ku euro ishte 140 lek. Një euro, sot e kemi 115. Eksportuesi shet në euro, po paguan në lek, kështu që normalisht ikën kjo 5 lekë shikëtu ikën do me thënë nga xhepat e tij, kështu që po humbasin çdo ditë më tepër. Të ndikuar nga luhatjet e kursit të këmbimit janë edhe kredimarrësit. Në momentin që moneda tonë forcohet dhe ata paguajnë në euro, euro zhvlerësohet, për këta kredituës është shumë pozitiv situata, sepse harxojnë më pak para për të paguar një kësë kredie. E kundër të ndodhë, le të themi për ata që pagat i marrin në euro, me paguaj në lek, ose anasjeltas pagat i marrin në euro, paguaj në euro, për blejnë në lek. Po është një avantaj edhe për borxhin publik, në qofë se duhet të ashojmë kështu. Duke marrë në konsiderat faktin që gati bi 50%, le të themi, e borxhin publik shqiptar është në valutë uaj, kështu që mëndë që moneda tonë forcohet dhe ajo e uaj zhvlerësohet, e të themi kosto e borxhit është me ulët. Sipas ekspertëve, është shumë e vështirë të parashikosh se çfarë do të ndodhë në javët në vijim me euron, sepse lëvizjet do të ndikohen nga qarkullimi i parasë informale.